Ky është momenti kur qindra të moshuar u grumbulluan para qendrës së vaksinimit në Prishtinë, ku do të kryej injektimi për grup moshën mbi 65 vjeç. Rradhët e gjata të qytetarëve sipas Ministrisë së Shëndetësisë kanë ndodhur si pasojë e ardhjes së qytetarëve nga komunat e tjera. Por situata e krijuar shkaktoi reagime të ashpra nga opozita, e cila akuzoi qeverinë se nuk e ka menaxhuar mirë procesin e vaksinimit. Pamjet e sotshme më së miri e tregojnë mirimin politik të qeverisë Kurti, pa plan, pa prioritete dhe pa përgjegjësi. Sot ishim dëshmitarë se mungoi shteti, mungoi kryeministri dhe mungoi ministri i shëndetësisë. Dhe kjo për neve si Parti Demokratike e Kosovës është e papranueshme dhe e patolerueshme. Sot shteti bëri krim ndaj qytetarëve dhe për këtë qeveria duhet të mbaj përgjegjësi. Edhe ish-ministri i shëndetësisë Arment Zema i bëri thirrje qeverisë të marrë situatën në kontroll dhe të mos rrezikojë jetën e qytetarëve. Ka pa përgjegjësia totale dhe nga neglizhenca e paparashikueshme, jo vetëm këtu në rajon, por edhe në mbar botën, qeveria u hequr nga Albin Kurti dhe nga ministri i shëndetësisë Arben Vitia, sot ka rrezikuar qytetarët e Republikës së Kosovës, duke bërë shpërndarës të infeksionit, por edhe duke rrezikuar drejt për drejt jetën e tyre. Në sallën njëtetori vaksinohen vetëm qytetarët e Prishtinës në bazë të planit shtetëror të vaksinimit.